интегративни работи. Dymbëdhjetë organizata qytetare sot morën grantë nga IPA fondet e bashkimit evropian. Mjetet janë në vlerë prej 1 milion e 500 euro dhe do të shfrytëzohen në realizimin e projekteve për përforcimin e sektorit civil. Ambasadori Ajvo Ora tha se përfshirja e shoqërisë civile në politikë, në reformat sociale dhe ekonomike është me rëndësi të madhe. I jemi të lumtur kur shohim akoma më shumë nisma nga shoqëria civile për inkuadrimin e tyre praktik në reformat e ndërlidhura me BE-n dhe për bashkëpunimin shumë strukturor me institucionet qeveritare. Bashkimi Evropian do të vazhdoj të jap mbështetje organizatave civile në Maqedoni. Ministri e Shoqërisë Informatike dhe Administratës Marta Arsovska-Tomovska theksoi se këto projekte i forcojnë organizatat civile dhe kjo kontribon më tepër në demokratizimin e vendit. Qeveria e Maqedonisë beson se transparenca dhe inkuadrimi civil luajnë në rol të rëndësishëm në nxitjen e llogaridhënies, promovimin e inovacionit dhe zhvillimin e përmirësimin e performancave të qeverisë. Organizata do të fillojnë me realizimin e projekteve në 13 deri më 18 muaj të ardhshëm.